Në vitin 1952, nis historia e tij e muzikës në Liceun Artistik të Tiranës në instrumentin e pianos. Por fat të keq, komunizmi edhe ideologjitë e komunizmit nuk do e lejonin atë të përfundonte shkollën dhe në vitin 1957 përjashtohet nga Liceu Artistik i Tiranës edhe kështu nuk mund të realizojë ëndrrën e tij për të studiuar piano. Megjithatë asnjëherë nuk e humbi shpresën e fortë, vazhdimisht kontriboi në muzikë, vazhdimisht realizoi këngë, kompozoi këngë, edhe kemi pasur prezent në festivalet e fëmijëve apo edhe në festivalet e radio-televizionit. Një tjetër aftësi e personazhit që ne do kemi sonte në studion e Star Cult është edhe aftësia e tij për të shkruar. Ka rreth 6 botime, 6 libra par tashmë që mund t'i gjeni në treg, por mbi të gjitha shumë dorëshkrime që flenë në sirtaret e shkrimtarit me shpresën se një ditë do botohen. Për të mësuar më shumë se kush është ky personazh, ndiqni intervistën. Kështu do jem sonte në studion e Star Cult me këtë personazh të veçantë qytetit të Shkodrës, i cili ka dhënë shumë kontribut, qoftë në fushën e muzikës, po ashtu të letërsisë e publicistikës. Jam sonte me Gjokë Vata. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni në studion tonë. Faleminderit edhe për ftesën tuaj, mirë se u gjeta. Mirë se erdhe ti dhe faleminderit që pranove ti në studion tonë. Megjithse tashmë vitet kanë bërë punën e tyre, por ti e ke gjithmonë forcën për të bërë gjëra të bukura për artin edhe patjetër gjejnë edhe kohën tjeshme në intervista. Unë kam dhënë edhe një intervistë më parë në televizionin tuaj. Jam mjaft i kënaqur edhe nga ajo intervistë, edhe besoj se kjo intervistë ka me përstrit kënaqësinë e saj. Do jesh i kënaqur patjetër. Zoti Vata, kur nis historia juaj me muzikën? Sa e hershme është ajo? Unë kam thënë edhe herë tjera. Unë kam kompozu atëherë kur nuk e kam pas mësu ala fjalën kompozim. Edhe kam shkruar poezi atëherë kur ala nuk e kam ditë se quhet poezi. Pra në një moshë shumë të vogël. Kam fillu me knu në për vendet në ndryshme qyshën moshën 6 vjeçare. Edhe kam vazhdu atë mënyrë të kënumit, për fat mirë edhe shpesh herë adoleshenca i ndryshon zonet e këngëtarëve të fëmijë, mu për fat mirë nuk më ka nërë kjo punë, kam pas rritje. Mosha ma ka rrit edhe cilësinë e zanit. Jeta ime është e pasqyruar në librin tim Ditari i kujtimeve të mia, që përmend 756 pashe. Megjithatë, unë gjatë kësaj interviste do të jap atë që më kërkohet prej intervistuesës. Kështu që mund të thënë se kam fillu me studiu muzikë, qyshën moshë fare të re. Çfarë moshe bëhet fjalë? Po kam fillu me i ra pianos në moshën 10 vjeçare. Megjithëse është një moshë e madhe për piano kjo, po unë kam fillu si autodidakt. Edhe mësote herë njëri, herë tjetri, ata që dishin pak gja ma shumë se unë. Derisa më ardh koha, me pas një rast shkëlqyshëm, me shku në Radio Shkodra të një... se përgjithësi i muzikës radios në atë kohë që quhej Sedatin Haxhi, një njeri jashtëzakonisht njeri, po e përcaktoj më shkurt kështu. Ai më ka favorizu me shku sa herë të kem unë kohë në pianon e radios. Aty pata rastin një ditë me kënë kur ish antari i byros politike të asaj kohë, Bedri Spahiu, të cilit unë jam mirë njohur pambastërisht ideve të mia krejt kundërtat me te, por ati i jam mirë njohur sepse më ka dhënë dorën e parë, dorën e madhe për me shku në liceun artistik. Pra me
me thonë me ordnin e ti, unë kam shku në licej artistik. Aty kam fillu me studiu rregullisht piano. Po, përpara se të kalojmë te kjo pjesa, kjo dëshira për muzikën edhe ky talenti u zbulua konkretisht nga disa persona, apo ju vetë thjesht e shfaqet këtë dëshirë për kundrejt muzikës? Pra ku ishte kontakti i parë? Apo kishe ndonjë prejardhje edhe nga familja, edhe familja të zbuloj si talent, si ishte? Jo, edhe familja jeme ka është i familje këngëtarësh. Më kanë kënu baba, agja, një vlla prej babe që kam pas, nana, të gjithë kanë kënu në atë mënyrën e vetë, kështu që mund të quhet një trashëgimi vokale. Kjo jemja. Por gjatë se kohë që unë studioja si autodidakt, herë në klubin e rinisë, të asaj kohë, herë në shtëpitë kulturës, herë në Radio Shkodra, si thash ma shumë në Radio Shkodra, por në shtëpinë e kulturës më ka një gjuhë prej Jakova, edhe është prekupu shumë me prirjen teme për muzikë. Edhe në rastin e parë që ka pas ai, kur erdhen në shtëpinë e kulturës Gaço Avrazi e Misto Treska, Prek Jakova ju ka propozu, ju ka sugjeru me nxjerr një bursë për një liceun artistik. Kështu që edhe ata, por ata nuk ishin as fuqishëm sa Bedri Spahiu, që me urdhin e vet nuk u diskutu ma kur gjo, por morën liceun artistik. Aty kam studiu pianofort me një profesoresh italiane, e martu me për shqiptar, Carmen Nako, një gru, një mësuese shumë e mirë e një gru e jashtëzakonshme. Një gru që i ka pas bukurinë e jashtme e të nënshme të nivelit më të lartë. Aty mandej unë kam njoft, kam fillu me njoft muzikën, ashtu si duhet mu njoft. Aty mandej kam fillu me njoft me mënyrën e kompozimit, kam kompozu pjesë të tipit klasik, kam fillu me orkestru, kam pas shok të mirë që më kanë trajtu jashtëzakonisht mirë, më kanë ndihmu shumë. Për shembull, na përmend disa nga brezi juaj, disa nga këto emra. Nga kush? Nga këto emra që kanë punuar me ju, kanë studiuar me ju. Po, mu fillimisht më kanë ndihmu një farë shpresë nishani, të cilës jam shumë mirë njohës. Më kanë ndihmu Gjovalin Lazri, më kanë ndihmu Gaço Çako, kam shumë njerëz që më kanë ndihmu. Pastaj më mirë me thonë më kanë ndihmu të gjithë ata që e kanë pasë duhet në ndonjë. Më kanë ndihmu një shoqë që nuk është ma, një Geti Kodheli, Leila Gjinali. Gaço Çako ishte shok i në shkollë, ishte bashkohësi juaj? Po, bashkohësi jemi, ka ndihmu me ndihmote me lexote notat. Sepse në atë kohë nuk e kam pas mësu edhe alfabetin Braille, që është një shkrim për të verë që lexohet me gishta. Edhe ata ishin detyruar me më lexu notat e programit mësimor të çdo pjese që kisha aty, derisa unë t'i mësoja përmendsh me ekzekutu në piano. Kështu që ka është dash një punë e madhe, por për fakt mirë kam pas një kujtesë shumë mirë, që nuk i kam mundu ata shokë që më kanë ndihmu. Si vijuan pastaj këto vite në liceun e Tiranës? Si vazhduan këto vite në lice? Po, vitet e liceut vazhduan shumë të mira, fillim i marë e fundi jo i marë. Pse? Po, fundi nuk ishte i marë, sepse unë kam natyrën teme, që është e pandryshueshme, se kështu ma ka dhënë Zoti. Unë kam dash me thonë drejten rrëmullak, ashtu si dua dhe sot. Mirë po, ata që thonë drejten e psojnë, se pa drejtësia në këtë botë është më e fuqishme se e drejta. Edhe kështu unë kam humb liceun artistik, për shkak të pikpamjeve të mia të hapta demokratike, kam mbrojt atë që ka qenë e drejtë, nuk kam pranu kur me folë kundër të drejtës, që
ishte në modë në atë kohë, siç është edhe sot bile. Po atëherë ishte ma diktaturë se sa sot, sepse sot është diktaturë e maskume, e atëherë ka kënë pa maskish, po të kanë dhënë grushtin në moment, e kështu më ka ndodhur edhe mu. Kam mbrojt Gjeshfishten, kam mbrojt Padrantan Harapin, kam mbrojt njerëzit që komunizmi i kishte në shënjestër në atë kohë, e unë kam dashur me dalë më kësaj se papa si thonë asaj fjalës, sepse nuk kam mujt me ndaj ndryshe, se po të kisha mujtë do të kisha ndaj, mu më kanë këshilluar shumë shok, e më kanë thënë ti po humb veten tënde, e më thanë drejtën, më kanë këshilluar edhe autoritetet, mos më equ thellë punën time, por kjo është natyra jame, nuk kam mujt me ndryshu. Kur kam një diçka që nuk e kam konsideruar se ashtu, unë kam thënë mendimin tim. E kam thënë mendimin para kohët, edhe si rezultat mendimi im është bë plumb kundër meje. Kjo është realiteti jam i asaj kohe. Ju e humbët studimin në liceun e Tiranës, ju përjashtuan? Jam përjashtuar prej shkollës, jam arrestuar, më parë. Kam ndajnë hetësi 3 ditë, jo ma shumë se unë du me ka një sinqert si për para Zotit. Kam pas presione psikologjike të jashtëzakonshme, po jo presione fizike. Dhe më kanë shtërnu me u ba ashtu si doshin ata, po unë nuk kam pranu në asnjë mënyrë. Më kanë thënë në atë kohë që shpetosh në ky ferë ku po bjen, ti duhet t'i denoncosh shokët e tuaj në gazetë, zani i popullit, të thuash se unë jam viktimë e atyne, sepse në vërtet unë nuk jam ai që më kanë paraqit ata ose ai që më kanë përgatitur ata, por ti mos pas një zhvillim të duhur, kam rënë në graskën e tyne, edhe kjo graskë më ka pranu deri këtu, ku unë duhet t'i kërkoj të falur shtetit, sepse jam hjellë kundër tij në mënyrë të pavullnetshme. Unë nuk e kam pranu një gjë të tillë, në asnjë mënyrë, atëherë ata më kanë thënë, në kjo është ti nuk pranon këtë, ne do të paraqesim edhe para publikut sikur ti je i joni, edhe kështu ne do të realizojmë tonën, ty do të konsiderojmë anëmik ne, edhe do të konsiderojnë anëmik edhe ata që jetu i përkrahas sot. Edhe në të vërtet është mafja punë. Do me thënë, kjo propagandë është ban, por për fatin tem të mirë, unë kam të ku mish shumë të mirë, që më kanë kuptu drejt, edhe e kanë kuptu se unë nuk kam ra viktime ati presionit, unë kam pas shok e mish të ngusht, Nikol Dakën, një nër personalitetet më të mëdha të letërsisë shqipe, që sot është e zakonshme mos më përmend njerëzit e vlerave të mëdha. Kam pas shok ngusht Hudo Sokolin, vëllain e muzikologut Ramadan Sokoli, një burr i jashtëzakonshëm që ka bën 22 vjet burg, vetëm për mbrojtjen e karakterit të tij. Kam pas shok një Mark Tatiçi, një shok temi që nuk më ka lëshu kur prej dorët, edhe atëherë kur e kanë kërcënuar se po të rish me gjokën nuk do të gjash punë, edhe ai ka thënë unë gjallë e dekun do të jem me te. Kështu që kam taku një njerëz të mirë, edhe kam taku në ata njerëz që më kanë dhënë bukën atëherë kur unë nuk e kam pas as kashatën e bukë, se kur jam përjashtuar prej shkollës, kam ndaj 5 vjet pa punë. Por fati jem i madh, duhet me e ditë për njerë, duhet me e kanë mirënjohës Hilmi Saitit, pambarësisht nga sjellja e tij me njerëzit e tjerë, se unë nuk marr përsipër me se ai më thonë ka qenë një njeri antikomunist, por më ka mbrojt, sepse në 1991, kur unë kam shku në Tiranë, një njeri më ka thënë, kam lexuar dosjen tane, edhe ke kanë me u myt, me u zhduk. Palan gjurëm, por ka nërhy Hilmi Saiti, ka thënë është të tush me bakët punë, por do të dënojmë me mënyra tjera. Kështu që unë kam, dhe më thënë,
autoriteti ti i asaj kohët ka pas rastin, ka pas mundësin mjë një Gjuzani, i është një Gjuzani edhe unë kam pështu gjallë prej Zotit e prej Hilmi Saitit. Kjo është një vërtet që unë nuk mund të mahoj. Hilmi Saiti komunist, unë antikomunist, por e vërteta është e vërtet edhe nuk ka gjallë ma të keqe sa me trashtu të vërtetën. Po ti nuk u pendove ndonjëherë që humbe shkollën, të mbeti pishman liceu, të mungo... A u pendove që humbe shkollën, a të mbeti pishman liceu? Unë jam penun, por në qoftë që do të isha mbarë të talenti jem, unë do të isha vëra vetën për atë që kam humë. Por në të vërtet, unë nuk jam penun, sepse kjo është karakteri jem. Edhe sikur të ishte mundën më përstrit jeta, unë prap ajë që kam qenë, do të isha, sepse jam i pandryshueshëm. Po flisja vetëm pjesën e talentit, për te bindjeve. Ja kam sakrifiku drejtës talentin, ashtu që ja sakrifikoj edhe sot, sepse edhe sot në kohën tonë, kur unë flasë drejten, dhe më thonë, jam ajë që viktimizohem të e drejta, por nuk e quj vetën kur të viktimizohem, sepse e drejta është një gjanë që duhet shpallë, edhe në qoftë se atë e përkrah një njeri i vetëm, unë e kam thënë kontributin tem për një njeri. E drejta nuk më varet të numri, por më varet të shpallënit e saj. Unë jam ish drejtës, kam qenë e do t'jem ashtu që do të me qenë njeriu, ose s'pakut ashtu që e mendoj unë se njeriu do t'jetë për para Zotit. Pas përjashtimit tuaj nga liceu artistik në Tiranë, vazhdove të studiosh pianon, ishe autodidakt, apo si a bëre që t'jesh prapa afër pianos, me që e doje kaq shumë? Nga pianoja u shkputa një herë për gjithmonë, sepse nuk lejohesha me hyrë në klubin e rinis, edhe në asnjë institucion kulturor. Ma vonë kam hyrë me nërhymen e Zef Lekës, e të Mark Kaftallit, duke më qujt një njeri shumë të parancishëm, qa me marrë me gjokë batën, pa i nuk din gjanë se ku ashte, tjera. Ishte në favor tem kjo ullje, sepse tim ullë kështu nuk më vetin shumë rëndësi, dhe me thënë, mas voglu në rëndësin që duhet të kisha për para shtetit, edhe arrita me hi, por gjithmonë si një anmik i pa damshëm. Si një anmik që duhet më luftu, por nuk ishte nevoja me më luftu ashtë shumë, sepse si pas shtetit e atëshëm, unë kisha kënë një viktim, edhe vazhdoj me qenë një njeri që nuk kisha në një rëndësit madhe, asë në muzikë, asë në letërsi, sepse asë shkrimet e mija nuk bëtoshin për mu di sa të rëndësishëm janë, asë këngët e mija nuk bëtoshin për mu di se sa të rëndësishme janë. Megjithatë, mendimin e jashtëzakonshme të Prek Jakobs, cilët unë i jam mirë njohës tani jetën, kam arrit me shti një këngë festivalin e parë kombëtar të fëmijëve, që u zhvillohet në Shkodër, një këngë me titullin Pema e fëmija, me qenë se në atë kohë, dhe më thënë, kur u bata seleksionimi i këngëve, nuk përmeneshin autorët, që mos me kanë i komprometuar komisioni, kënga jeme ka fitur në komision, edhe Prek Jakova më ka thënë gjokë deri ditën që të jenë provat e përgjithshme, unë nuk do ta përmendi se e ku është kjo këngë. Autoriteti Prek Jakovës në atë kohë ishte e mëndë se kështë të banë opera në Amerika e nuk ja prishin fort. Kështu që mendimin e Prek Jakovës, unë kam rrit me pas këngën në festivalin kombëtar të fëmijëve, dhe kënga natyrisht u drejtote, zhuria u drejtote nga një i komitetit partisë, që ishte i domosdoshëm me qenë në zhuri, a i ngoli kam që mund të mos e mjepe as një çmim, por publiku kishte ba një farë votimit, kishte një ark aty në teatr, edhe kishin votuar 100% çmimin e parë për këngën time, me qenë se Kamulja e Baki Kongolit e Tish Dai që ishin antarë zhuriet nuk u pranu me ndanë çmimin e parë, u vendos me ndanë çmimin e dytë. Kështu që edhe në atë kohë kam marrë çmimin e dytë në sajet e Kamuljes e Prek Jakovës, që me gjithë se unë konsiderosha
prej shtetit, edhe diçka, edhe kur gja, mrita me marrë, do më thënë mritën me më dhanë këtë çmim. E po këtë çmim, po këtë çmim jo, por çmimin e tretë mas një vjete, më kanë dhënë me këngën Mirë se vjen dallnysh. Këto dy këngë që janë konsideru në më të bukrat e festivalit të fëmijëve, sot nuk janë të incizume. Edhe më vjen shumë keq që nuk janë, sepse si mas zhurisë atëhershme ishin këngë model për fëmijët. Po më vonë nuk bërë tentativa që këto këngë të regjistroheshin e të mbeteshin? Urna? Nuk bërë me vonë tentativa të regjistroheshin këto këngë? Unë nuk kam mundësi me regjistru këto këngë sepse duhet nim. Nuk kam pare për këto punë, kam pare me hangër, edhe stop. Kështu që këto dojnë pare, duan investim, kuptohet. Tu tek ne fjala mecenat nuk dihet as si fjalë. Që ne kemi zëvendësu me sponsorizus. Sponsorizusi i sotëm për fat keq nuk e ka atë zhvillim sa me ditë ku me e hedh paren, sepse parja e sponsorizusit e përjeton sponsorizusin. Por sponsorizusi duket se nuk e vën veshin kësaj punë, as nuk e ka dëshirë për jetësimin e emrit tij, kështu që shumë punë meten pa u bë për mungesën e sponsorizusit. Unë disa herë kam thënë, deri sot kam botu 6 libra me djersën e fëmijëve. Por mund vjen ranë me u thënë fëmijëve prapë vazhdoni me kullu djersën për mu, sepse kanë bë ma shumë se maksimumin, edhe kam në shtëpi një mori poezish e publicistiket që presin botimin. Ndoshta kur mos jenë gjoka ma, kam i shku menjën në njëjtë e me thonë, po tash që nuk ashtë ma, e një ma me nostalgji punën e tije, edhe po ja sponsorizojmë. Po e mira do t'ishte që gjoka me e gëzua sponsorizim. Gjanë që shpresa është jashtë zakonisht e vakët. Është redhe shpreset, jo shpresë. Publicistika jemi është botu shumë pak, sepse kundërshtohet, unë thash, nuk heq dorë nga e drejta. Ajo i kushtohet, publicistika ju kushtohet sheshteve thelpsore kombëtare, që sot përpiqen me i majtë sa më të fshehta që tjetë e mundën, sepse unë kam thënë, edhe do të thëmë sa t'jem gjallë, deri sa të fshihen të gjitha vendimet që janë marrë në kohë të komunizmit, edhe të merren në mënyrë demokratike, Shqipnia nuk do ta ketë as alfën e demokracisë, e jo ma omegën që nuk do ta kena kurrë. Nuk do të kemi kurrë as alfën. Kështu që kjo mini demokraci që kemi ne, është demokraci sepse unë edhe sot po flas të Star Plus, ashtu që kam folë edhe në televizion e tjera, por qëndron motoja e kohës tonë, dikur kemi pas leprin në bark, tashti ne kanë hep lekrin dhe ne kanë bon qenin, që do më thonë, le sa dush se nuk një gjohës, vetë se një gjohët lehja, po jo fjala. Ky është në një Duket se kjo histori ka ndikuar shumë të kjo të kjeta juaj artistike dhe prandaj e tregoni me kaq emocion. Po, ka ndiku, sigurisht që ka ndiku shumë, sepse në kohën tonë të mos gjesh sponsora që përpara është menu amën kur po hishet diktatura, se po të hishet diktatura gjitha punë dhe të shkojnë për smarit, nuk ka dalë fjala, ka dalë tjetër gjanë. Ka dalë është hesh diktatura e madhe edhe janë shpik mini diktaturat. Ato, jo një diktaturë që ka kënë, po shumë diktatura të maskume që lozin rolin, kanë mundësi me lujtë në sajet maskës, kanë mundësi me lujtë rolin e diktaturave në të ashtu qyrë në kohë demokratike. Unë kam shpresu edhe unë, me gjithë që unë e kam di se sa e fort ka qenë diktatura, e nga një diktaturë aq e fort, nuk do të mund të lulëzon të një demokraci. Por, nuk më ka prej menja kur
se anarshia do t'ja donë vendin demokracisë për një kohë kaq të gjatë sa ja ka dhënë. Unë i falënderoj të gjithë ata që përpiqen me i bën shkënijat e demokracisë, si tush, një diell demokracie, por pesimizmi vazhdon me qenë Të prezent. Tepër i pranishëm. Gjok, pastaj pas këtyre këngëve në festivalin e fëmijëve, cilat janë disa nga krijimet tjera që ju keni bërë në aspektin e muzikës, flas, për të kaluar pastaj tek letërsia? Po, unë kam marrë pjesë në festivalin e 31 të radio-televizionit shqiptar, me vajzën time, me Venonën, e kemi kënu këngën Yjet që adhuroj. Jam shumë i kënaqur, sepse çmimi i këngës është kënga vetë. Kam marrë dur trokitet më të gjata të çdo festivali që është zhvilluar në Shqipëri. Edhe jam shumë i kënaqur me melodinë e saj edhe me tekstin e saj. Kënga ishte krijimi juaj? Urna? Ishte krijimi juaj i kënga? Kënga e jem, kompozimi edhe teksti jem, edhe zoni jem. Kështu që... Dhe shoqëruese vajza juaj e cila ka studiuar kanto? Ajo ka studiuar kanto, ka qenë opera në Australi, ka pas fatkeqësinë e madhe me qenë e smurë si është edhe sot në shtëpinë time. Ka kënu edhe me rastin e Krishtlindjeve që e ka transmetu edhe televizioni juaj, të cilit i jam mirënjohës. Ka kënu këngë klasike, ka kënu arje shumë bukura, ka pas një vokal shumë të lëvdueshëm që po mos t'i nolte çka i nolte, do të kishte një perspektivë shkëlqyeshme, sidoqoftë s'meti tjetërve se t'i lutem Zotit që t'ja sjellin prap atë shërim për cilin lutemi gjithë, edhe të arrin edhe prap me marrë pjesë me qenë ashtu si do të duhet ishte në fushën e muzikës, ta ketë atë vokal të ndritshëm që ka pas para se sa të note kjo që i noti. Ishte pjesa gjenetike e talentit kuptohet, por ishte zgjedhja juaj që vajza të studionte muzikë? Po, unë kam me një shok mahallet, me një farë Matish Trashanit, që në atë kohë ishte mësuese në shkollën e muzikës, edhe përkrahja ati ka pas një rol mjaft pozitiv. Ajo hyni në fillim për flaut, por kur e pau se ka vokalin ma me perspektiv, u hyni kanto, edhe ka studiu kanto, mandej ka kryu dhe konservatorin, mandej patë rastin me shku në Australi, edhe atje dhe me thënë hynin në operën e Sydney, në duke ta si e ka e qyteti, se geografi nuk e njof edhe ashtë mirë sa... Po Sydney duhet jetë, me siguri. Edhe kështu është historia saj që i shava, prap këthet ajo historia bukur e jetë saj. Le që presojmë. Pastaj ndo një këngë tjetër, ndo një pjesëmarrje tjetër? Kemi kënu prap bashkë natë vjeshte në një festival tjetër, edhe ajo e sukseshme, po jo me suksesin e këngës një vit ma parë në 92-shin. Tjetër këngë nuk kemi kënu, sepse e drejta jeme që nuk mundet në nëjë pa folë, edhe mi prishë punët edhe me festivalin. Se unë nuk isha as pak dakord me mënyrën se si organizohej festivali. Për shembull, unë e kam ditë para fillimit të koncertit festivalit se kush e merr çmimin e parë edhe dytin. Kështu që
nuk jam me atë, unë jam me çmimet që meritohen, e jo që jepen. Te ashtë kollaj me thonë, kam marrë çmim, por rëndësi ka dhënia e çmimit. A jepet ai çmim që duhet. Në këtë drejtim jemi gjithë një mrapa. Vazhdojmë me qenë mrapa, unë e shoh edhe në ti kam marrë pjesë në këngët e shekullit. Për shembull, edhe më përpara se me u skualifiku, e kam marrë vesh se skualifikohem, se skualifikime ishte bon para se me dalë me dhonë koncertin në skenë, para se me marrë pjesë në koncertin në skenë. Kështu që këtë gjana vazhdojnë me kënë të na, dikur ishte dhënia e çmimit me fjalën e partisë, tash është dhënia e çmimit me fjalën e hatrit. Pra, dy anëmisht më të mëdhenj artit janë realizmi socialist edhe zëvendësuesi i tij hatri, që sot është mjaft i fuqishëm. Edhe as realizmi socialist nuk e bën më dëm punën më dashme se sa e bën hatri. Të dy e bën punën dëm. Na tërgo për pjesëmarrjen tuaj në këngët e shekullit. Në këngët e shekullit kam qenë 80 vjeç, domethënë 3 vjet më parë, kur kam marrë pjesë, jam prit jashtëzakonisht mirë, kam kënu Lulen e Majit, të cilën kam pas rast me kënu i pari në Shqipni, sepse atë ditë që e ka marru Pjerina Shiku, më ka thirrë në shtëpi e më ka thënë Gjok, në mundsh me ma mësu gjatë ditë e me ma kënu sonë dhe në serenat, se ashtu e kam punën. E unë e kam mësu gjatë ditë e kam kënu atë natë ishte kënu prej Pjerina Shikut. Kështu që e kam kujtim edhe kujtim jetit. Pra kjo që ka rëndësishme, Lulet e Majit janë kënduar për herë të parë nga ju. Këngën e Lulja e Majit e kam kënu unë i pari, me propozimin e autorit. Ka pasur vazhdimisht një lloj lufte mes Korçës e Shkodrës për Lulen e Majit, për autorsinë e këngës. Jo, autorsia saj ajo është kënga e Pjerina Shikut. Megjithatë ka pasur pretendime, po pretendimet tu pretendimet tona janë nga më të çuditshmet. Ne tash po kemi pretendime me ndryshu historinë Skënderbeut, e jo më Pjerina Shikut që ka qenë dje. Kështu që janë disa pretendime që bile unë edhe sot e dëgjova Lulen e Majit, nuk jam as pak dakord me atë mënyrë të kënumit, jo me vokalin, se vokali nuk e diskutoj punën e vokalit, por askush nuk ka drejt me ndryshu melodinë autorit, sepse ajo është kënga e tij. Pra, një autor i vdekun duhet metet kënga e tij duhet metet ashtu si është. Kështu që sot për ndodhen shumë gjana, unë kam pa një poezi timen me autor tjetër. Por e kam pa në kohën e realizmit socialist që unë nuk kam mujtë me thonë, sepse po ta kisha thonë, do të më kisha thonë, ola marë, ti demokrasu me filanin, ajo është e tia, s'ka se si me kene jotja. Dhe më thënë, këta e në gjone që kanë nëllë e nëllin edhe sot në mënyrët ndryshme. Edhe për para pak vjetëve, kam që një shkrim timin në një gazet, cilësën nuk pja përmeni emin, është nërma kryesore të gazetave tona, dhe kam pritë se botohet, nuk mas botu. Mas 2 javë, pa i lujt as një presje, e kam pa të botu me autor filanin. Kështu që janë gjana që nëllin, edhe sot në kohën tonë, e mira nuk ashtë, por të mira të shala tash në avim. Le shpresojmë mos ta humbim shpresën. Shpresojmë se spekullimi është antikulturë. Këtu sot për shembull unë pa jap një shembull, nuk e di se si e pret televizioni juaj, por megjithatë është e paraqitet veten demokratik, edhe si i tillë duhet të zbatoj thënien e famshme të Volterit. Volteri ka thënë, unë mund të mos jem dakord me mendimin që thuti, por jetën e jap që ti ta thush mendimin tanë lirisht. Në qoftë se bota do të ecte me këtë motë të Volterit,
dhe të ishte vërtet demokratike. E unë i uroj këtij televizioni që të jetë vërtet demokratik. Edhe shpresoj se nuk do ta shmangin rrugën e deri sotme. Ka rrugë të mirë drejt demokracisë. E ta vazhdoj këtë rrugë. Biles, jo ta vazhdoj këtë rrugë, po të shpejtoj me hy sa ma parë në rrugën që i përket i televizionit, që edhe ky i përket pushtetit 4, që pushteti 4 sot për sot në Shqipëni, siç janë medjet, nuk janë të respektu as pak autoritetin e tyne, sepse shtypi është në dorën e atyne që është. Unë i kam krahasu 4 pushtetet tona me 4 rrotat e një makine. Ne nga shkojnë 2 rrotat e para, janë të shku edhe 2 rrotat e mrame. Kështu që sot për sot pushteti i 4 është në dorën, pushteti i 4 edhe i 3 janë në dorën e pushtetit parë e dytit. Inshallah kanë me fitu, kanë me adhan vetës pambarësinë edhe këtë 2 pushtetet e i 3 e 4, si që janë juridiku edhe pushteti i medjeve. Pastaj ju keni lëvruar shumë edhe në publicistik, në letërsi për te muzikës, e cila duket se ka qenë një nga dashurit më të mëdha. Po pastaj letërsia, si e gjejte veten tek letërsia? Kur më kanë pyet në një intervistë apo në disa intervista, këtë dënë ma shumë letërsin, muzikën apo vokalin. Unë kam thënë letërsin, muzikën e vokalin i du me të njëjtën dashuni si që du 3 fëmijët e mi. Kështu që unë nuk i ndaj. Letërsia është arti i madh, i kontributit madh. Por, fatkeqësisht, letërsia jonë e sotme nuk po jep kontributin që do të duhet jepte. Sepse, tash do të hynë aty ku dikuj nuk i pëlqen hiç, po unë nuk mund ta përjashtoj gjokën nga gjoka. Unë tash edhe parë, shkitazi, duhen fshi vendimet e marruna nga komunizmi. Vetëm kur të fshihen ato vendime edhe të jepen në dorë demokracisë me i vendos ashtu si i ka hije demokracisë, atëhere ne kemi hyrë në rrugën e demokracisë. Gjokvata është i njoftën si mbrojtës i Shqipës përparume. Sot jam i bindur që nuk kemi një Shqipë të përparume, edhe pikërisht se nuk kemi një Shqipë të përparume, nuk i dalin ballafaqim Gjokvatës asnjëherë, shkencërisht, për me vërtetu se Gjokvata nuk ka drejt. Unë kam dhënë disa shembuj. Në Shqipën e sotme kemi edhe skandale. Për shembull, thohet lindi mashkulli, lindi femna. Të dy nuk kanë si me lind sepse nuk janë në asnjë gjuhë të botës. Në qoftë se do të thohej në një gjuhë tjetër, unë kam lind, ashtu si themi ne sot, do të bëhen qesharak. Ose do të konsiderohej i çmendur me thonë një burr unë kam lind. Sepse nana lind, foshnja len. Prandaj edhe ashtu, edhe në gjuhë tjera, sikur është në italishtën, partorire me lind, nashere me le. I was born English, unë isha i lindun, I am nated, unë kam le. Kështu që ne nuk përnjekim shambullin e gjuhëve të përparume, si që ne kemi humbur etimologjinë. Thot zëri zanore, ti në kjo së tu zëri, do të tu zërore, ose zani zanore, ose zëri zërore. Më thot Debora, po si thuti Debora, atër do të tonë edhe lule Debor Bardha, Debor Pastrusja, pra nuk mund të thush në asnjë mënyrë. Pra ka disa... Ose thohet Bor, ose do të thush Bor Pastrusja, Bor Bardha, lule Bora, ose do të thush ndryshe. Me Debor, po. Po, edhe nuk është vetëm kjo, po janë shumë. Përsa unë kam marrë fjala tamël, nuk është në fjalorin e Shqipës.
por fjala tamël është etimologjike, sepse vjen nga fjala i amël, tamël, të lymë, është fjalë me etimologji, se është ly buka me te edhe ka me të lymë. Ne kemi ura e zjarit, ura e lumit. Pse mos do të një? Në ç'është nevojë me ba homonime kot? Ne kemi ura e ujit, una e zjarit. Ara, unë po nej arën, si mund të thotë? Unë ha arën, që ka mundësi? Kemi hekë rrëhin, ka me shqypja me 35 germa e qerek, sepse rrëhi përdoret jashtëzakonisht rrallë. Më thotë rruga, rota, buri. Po jo më pse ke hekë rrëhin? Si mund të thotë unë pi ujnë gurë? Ashtë gura. Prandaj, ju kam thënë, nuk më këtu është baram curi, sepse curi i nëjtona njeriu që është me një veshk. Kështu që curi është cur e curi është ai që është me një veshk. Pra kuptohet, ka probleme të shumta në gjuhën shqipe. Ky që quhet standard, do të jetë standard atëre kur ta vendosin demokracia standard. Po jo pse i është mushmenja komunizmit me hesh paskajorën, po si ishet paskajorën, ai që e ka me hesh paskajorën, po kësa i tërë me hikë shtyllën korrizore, po kjo vërtetohet në gjitha gjuhë. Ashtë e rëndësishme është paskajorja sa bota e thret infinitiv. Ja ka në gjitë, e ka emërtu si është infiniti, si është universi pa infinitin, ashtu është gjustësia pa infinitivin. E ka të regu vetë emërtimi i saj. Ne kemi heqë fare. Po mos ta kyshim pas është punë tjetër. Po ne kemi heqë. Po ne themi 20 në vend 40. Unë i tash një Andro Gjahë, një natë në Radio Tirana. Shkruj një 309, si e lezën 39. Shkruj 470, 20. Po ku ke dyshin? Jo, po kështu thuhet. Po gjuha është me logjikë më zotni. Ti e shef 400, nuk mund të thosh dysh. Ashtë e vërtet që francezi thot 80-80. Po ai nuk ka fjalë tjetër. Kurse ne për 40-ën kemi dy fjalë, kemi edhe 40-ën edhe 20-ën. Edhe të mos e shkrushin fjallor 40-ën që është ma me logjikë se sa 20-a. Kjo është skandaloze. Unë e kuptoj reagimin tuaj përkundrejt këtyre problematikave gjyrësore, duke qenë se ju e njihni mirë dhe e keni studiuar. Megjithatë të kalojmë te vepra juaj, tek ato çka ju keni botuar. Unë kam botu ditari i kujtimeve të mia, si e thashë në fillim të emisionit. Në cilin vit? Kam botu për para disa vjetëve, me thonë drejtën, nuk më duket një 4 vjeta, 5, diçka kështu. E çka sjell ditari i kujtimeve të mia? Gjithë jetën tuaj? Ditari i kujtimeve të mia është një libër me një rëndësi krejt jashtëzakonshme. Ai është shumë titull, duket sikur është jeta e Gjokvatës aty. Por jeta e Gjokvatës është e gërshëtuar me disa dhjetë jetë të ndryshme, sepse figurat e atyshme janë figurat të mëdha, janë figurat e kohës time. Për shembull, unë kam pas shok musht Robert Schwarzin, përkthyesi më i suksesshëm. Keni pasur shok Robert Schwarz? Por na? Cilat kanë qenë kontaktet me Robert Schwarz? Po kemi pas shoqënit musht. Është edhe jeta e tij aty. Është jeta e Gjokët pas edhe jeta e tij, domethënë një përmbledhje e jetës së tij. Unë kam pas miqësi me Vedat Kokonën. Është Vedat Kokona, është Andi Handi Sylshebeg, është Anton Mazreku, është Luk Kashej, është Hysén Pelinku, domethënë, ditari i kujtimeve të mia ka më shumë se 100 personazhe të ndryshëm, pozitiv e negativ. Sigurisht në ata negativet nuk po i përmendi, por këta që i përmende janë figurat veç pozitivet në përmendi. Është Nikol Daka, është Hodosokoli, është Mark Tatishi, janë shumë, janë më mirë me thanë, të gjitha figurat më të mëdha të artit atëhershëm. Kështu që ai që lexon ditari i kujtimeve të mia, lexon kohën e atëhershme, nuk lexon vetëm Gjokvatën. Po Gjokvata është aty që ai autori i atij libri, por aty ka shumë. Unë mendoj se kur t'i vi koha e vlerave,
jam I bindur që sot është koha e antivlerave, kjo është bindja ime, por kur të vi koha e vlerave, ditari I kujtimeve të mia ka me dhënë vendin që I meriton. E unë, me këtë përvojën time që kam, që më janë lexu rreth 2000 libra të gjithë të rëndësisë veçantë, sepse unë kam ecë gjithmonë me atë motën që ma kanë mësu qysh fëmijë, ma ka pasur thënë një Daniel, një farmacist që ka ndikur te rruga e pyet shpretenve, ma ka pas mësu qysh në atë kohë thënien e famshme latine. Jeta është I shkurt, arti është I gjatë. Edhe prandaj njeriu nuk duhet lexoj libra, po duhet lexoj vepra. E unë gjatë jetës time jam përpjek gjithmonë me lexu veprat, sepse ata që më kanë lexu mu kanë qenë njerëz që unë I daj lexuesat në 2 kategori. Lexuesa e lexuesuesa. Ashtu siç janë edhe shkrimtare e shkrimtaruesa. Pra, lexuesi kupton shkrimtaruesin, kurse lexuesi është për me lexu shkrimtarin. Shkrimtari është ai I madhi. Edhe unë jam marrë gjithmonë me shkrimtar të mëdhej e deshta me dalë tek jo. Unë kam një besim të patunën se ditari I kujtimeve të mia meriton mu lexu nga të gjithë lexuesat. Edhe në qoftë se do të lexohej nga disa lexuesa, siç ka ndodhur, por ata janë shumë pakët se tirazhi është shumë I vogël, është vlerësu me notën më të lartë prej atyre që është lexuar. Mu nuk më vjen keq që nuk më lexohet libri, por më vjen keq se nuk lexohet nga që aty ka një mori figurash më radh, edhe fjalët e tyre janë fjalët më të zgjedhura që mundën me kanë, sepse ata kanë shpreh vlerat e tyre mbrana librit tim. Të tjera botime? Botime unë kam botu poezi, Nata e dhimbjeve, një vllim I vogël poetik, kam botu një vllim tjetër poetik me titullin Frymëzime mendimesh. A mund na veçosh ndonjërin nga poezit që ndoshta për momentin të kujtoj? Unë përmend nuk I di. Jo, flasa mund na veçosh ndonjërin prej tyre, ke diçka më të veçantë ndoshta për mbajtje pak a shumë. Po, unë po marr te Frymëzime mendimesh. Janë disa poezi të vlerës shoqërore shumë të madhe. Për shembull kam Protesta e dashurisë, që kundërshton përdorimin e fjalës dashni si përdoret sot. Kam Para dështimit, I kushtohet vajzës time, asaj që kam në Amerikë. Kam sigurisht ka Para dështimit është kundër dështimit, kuptohet. Kam një val mendimesh të nanës time. Një nanë e jashtëzakonshme është pasqyrimi I nanës krejt jashtëzakonshme, siç ka qenë nana ime. Sepse biografia e saj është e përmbledhur, unë nuk mund të them me 2 fjalë, por biografia e saj është brenda ditarit kujtimeve të mia. Aty ka një nanë krejt shembullore, krejt veçantë, më mërmenje se hinë në nanët ma shembullore që ka bota. Poezitë e mia janë kushtu aty Papa John Palit, janë kushtu Nën Terezës, janë kushtu Jan Palach, një Çekoslovak që ka përdjegë veten shaj protestet kur është kushtu Çekoslovakia. Janë kushtu fëmijëve të një, janë kushtu, që me thanë... Pra, tematika të ndryshme, kuptuam. Të tjera botimet tuajat? Tjera botimet mia, kam botu një vëllim me titullin Veshtrim kritik kundrejt shkrimeve të përfaqësuesve të realizmit socialist. Libri është pothuajse I ndalum për temat që ka kap, sepse
analizon me hollësi në mënyrë kritike kry për pasusat e letërsisë të realizmit socialist, shkrimet e tyne, romanet e tyne, si nga përmajtja, si nga arti, unë kam zgjell një mënyrë kritike, kam bu rreshtin e ati që atë rresht që kritikoj, përballë rreshtit kritikum. Nuk kam ba një kritik organike, sepse kritika organike e ban me harru lexuesin atë çka është thelbësorja, por kam bu ballë për ballë shkrimin, rreshtin e kritikum edhe kritikën e tij. Kështu që unë i kam propozuar edhe një televizionit një herë me publiku këtë libër, por ai njeriu i atij televizionit më ka thënë, unë nuk lejoj me kritiku X përfaqësues të realizmit socialist. Ka me ardhë koha, jam i bindur që ka me ardhë koha kur vlerat e antivlerat kanë mu përballu me njëna tjetrën, edhe kur të vi ajo kohë, atëherë libri ka më qenë shumë i suksesshëm. Po them 3 herë shumë, sepse jam shumë i bindur se kushdo që ka lexuar atë libër nuk ka arrit me mbjell një rrasht poshtë. Edhe mendoj se ka një vlerë, ka atë vlerë që unë kam shpresuar se do ta ketë edhe jam i bindur se ja kam mritur. Ja ke arrit. Tjetër botim më the që keni botuar 6 libra. Po 6 libra. Thash, kam botu një libër me poezi satirike, me parathonjet e kritikut letrar Arben Prendi, cilin e përshëndes, sepse ka bërë një parathonje mjaft tërheqëse. Mendoj se është një libër i nivelit shumë lartë. Sa do që jam i një binjet që nuk pëlqejet fort. Ka njerëz që thonë mos e lëvdo veten. Jam kundra këtij mendimit. Unë realitetin nuk e quaj lëvdat. Realiteti është realitet. Lëvdat e quaj kur te i kalohet realiteti. Por kur je brenda realitetit, realiteti është i domosdoshëm më u shfaq. Edhe unë jam i kësaj bindje. Mund të thotë mos e lëvdo veten kur edhe tjerët kanë lëvdu. Por kur tjerët nuk kanë pas rastin me e njohtë realitetin tënd, atëherë nuk ke si me ne pa shfaq realitetin. Edhe ky lloj realiteti nuk quhet vetë lëvdat, por vërtetësi. Mendoj se libri im satirik ka vlera i jashtëzakonisht mëdha. Unë po marr një shembull, Tregimi i një prillit. Është një nga poezitë më kamxhikuese. Janë biografia e Enverit e enverizmit. Është shumë fshikulluese. Janë poezi tjera mren aty Karnevali, mirë se gjeta Karnevala, nuk e di të se që ka titull. Do me thonë, janë vlerat mëdha satirike mren, por ata që nuk e duan këtë lloj satiret, mund ta konsiderojnë bejte, mund ta konsiderojnë si t'u pëlqej atyne. Por fakti është që ata kanë një nivel të kënaqshëm poetik. Ky është realiteti i librit tim, e këtë realitet ka me tregu vetë libri. Pra, fjalët e mia, ose ka me vërtetu libri, ose ka me hedhë poshtë libri. Unë i them libër, sepse është i botuar që çdo libër, por si tash edhe parë, libra dahen 2 kategori. Edhe libra që nuk janë vepra, edhe veprat që quhen libra sepse janë në formatin e librit. Këto janë paka shumë botimet tuaja, ndërkohë sa shkrime presin në sirtaret tuaja për të botuar? Sirtari im është i mushur plot për plot, se faleminderit Zotit, më ka dhënë jetën, më ka dhënë shnetin, edhe me këtë jetën, me këtë shnet që më ka dhënë, më ka sinjalizu që vazhdo me shkru. Unë vazhdoj,
për çdo frymëzim i falemnderoj Zotit, në fillim, edhe kur e marroj shkrumit, prap i falemnderoj Zotit, e mendoj se për këtë dy falënderime edhe në fillim edhe në fund, edhe Zoti vetë më ndihmon frymëzimin për me realizu atë që dëshoj unë mbrana frymëzimit. Megjithë këtë, do të sugjeroj një këshill atyre të rinjve që shkruajnë. Frymëzimi është i mrekullueshëm, por frymëzimi ka nevojë si çdo njeri që është i bukur, por ka nevojë edhe me ashtu bukurinë, me ja krejë flokët mirë, me rregullu. Edhe frymëzimi ka nevojë me u pa, frymëzimin e rregullon kultura që ka shkrimtari. Kështu që të lexojë sa më shumë vepra në mënyrë që të jetë sa më kritik ndaj vetes tij. Shkrimtari i madh është vetëm ai që e kritikon veten e vet më shumë se çdo të kritikote çdo shkrim të një tjetrit. Edhe kritika është gjaja më e mrekullueshme që ekziston, sepse aty ku nuk ka kritik, nuk ka letërsi. Edhe mungesa e kritikës që këtu është vra kritika, ose ma mirë me thonë është plagos për vdekjes kritika në 1944, me hyjmën e komunizmit, kritika artistike është vra. E në vend të kritikës artistike është vënë kritika ideologjike. Nuk pyete ma kush për art, po pyete për realizimin e menimeve të komunizmit me anë të realizmit socialist, që roli i cilit ishte me shpreh pikpamjet komuniste, nuk ka gale edhe në pseudo-art, por atë pseudo-art do ta quajnë art. Prandaj është quajtur pseudo-arti, i asaj kohe është quajtur art për popull. Unë kam thënë, art për popull do me thënë me ullë nivelin e popullsisë të pseudo-arti. Jo art për popull, por duhet me ba popull për art. E për me ba popull për art, duhet me ushqy popullin sa ma me art, në mënyrë që ajtë arrin atë nivel që më konsideru popull për art. Zoti Vata, kjo ishte mbyllja më bukur që mund të bënim. Unë ju falenderoj shumë që ishi në studion tonë dhe shpresoj që dorëshkrimet tuaja mos mbeten në sirtare, por të botohen edhe të jenë prezente dhe të jenë nduar të lexuesve. Faleminderit që ishe me ne. Edhe unë ju falenderoj ju për zemërsisht që më keni dhënë mundësinë me u shpreh lirisht, edhe uroj që kjo liri që më dhatë ju me u shpreh përpara televizionit tuaj, t'ja jepni të gjithë atyne që e duan lirinë e demokracisë që e du unë. Patjetër, dyert e Star Plus janë të hapura. Faleminderit. Faleminderit shumë. E mirë takofshim.